Në rajonin numër 2 të qytetit të Shkodrës kemi nisur punimet për rekonstruksionin në rrugën Hami Gjilbego, në fakt të një bloku të plot të banesave private dhe apartamenteve që ndodhen në këtë rrugë. Punimet do të kryhen nga kontraktori Riviera. Ka nisur prej pak ditësh në një afat 2 mujor kontrata me përmbushjen e saj. Ne besojmë që do të rekonstruksojmë të gjithë blokun. Fillojmë me kanalizimin e urave të zeza, kanalizimin e urave të bardha, rrjetin e plotë të ujësjellësit. Kuptohet të gjithë ndryshimin rrugor, shtresat, lidhjet me të gjithë shërbimet për të gjithë banorët që janë këtu, dhe nga ana tjetër shtresat asfaltike dhe kuptohet sinjalistikën që shoqëron çdo projekt. Po përpiqemi që të punojmë aty ku njerëzit kanë më shumë nevojë. Në fakt shumë vonë sepse prej disa vitesh kjo zonë, një ndër zonat më të vjetra të qytetit të Shkodrës, ka vuajtur problemin shumë të madh të mungesës së shërbimeve publike, por nga ana tjetër edhe të prezencës së ujit dhe vështirësive të jetës. Me rikonstruksionin e plot, bloku do të marrë vlerë të shtuar, banesat do të kenë një vlerë të shtuar, por mbi të gjitha, zona e blokut do të shtohet pjesës urbane të qytetit në rajonin numër 2. Do të vazhdojmë me intensitet punimet, kërkojmë bashkëpunimin e banorëve, ne do të bëjmë të mundur që ajo që është pjesë publike të trajtohet si pjesë publike dhe për këtë kërkojmë bashkëpunimin e të gjithëve dhe përballë ligjit jemi të gjithë njësoj, prandaj do të bëjmë të mundur që të ndërhyjmë duke e vënë të gjithë hapësirën publike në shërbim të publikut. Kuptohet, ndërhyrja do të jetë e plotë në të gjithë segmentet që përbëjnë këtë blok në rrugën Hamid Gjilbegu.